familjes. Mera na një viti kemi pas tre projekt ligje që cenojnë direkt familjen. Takimit qartë. Kjo qeveri ka propozuar tre draft ligje. Kodin civil që lejon martesat ndërgjinore dhe të njëjtin kohë, një pasus pastaj që lën dyshim të bazuar që mund të lejohet përmes të kodit civil edhe adaptimi. Për shkak se thotë që të drejtat dhe detyrimet që burojnë nga ky kod civil janë të njëjta si në martesë si në bashkitë regjistruar civile. Pra lën mundësinë e qartë të interpretimit që lejohet edhe vetë adaptimi. E dyta, ka leju idejnë idejës fekundimit artificial për femra mbi 18 vjet. E treta, ka propozu leqë, logaritën Kosovë, është propozu leqë, projekt ligje për regjistrimin gjerni civile që lejon ndërrimin e gjinisë çdo 10 vjet. 10 vjet ki qef menet moshkull, mas 10 vjet e këshyrë mu bo femën, mas 10 vjet tani apet i bjen pishman. Me anë tash, ky koncept, me tri projekt ligje tila, qysh quhet ndryshe përveç sa takim direkt i familjes? Jo, dhe përveç kësaj... Jo, mund quhet lejim i lirisë së individit me zgjedhës se si dëshiron të jetojë. Liria e individit, pa përgjegjësi, liria e individit, pa përgjegjësi, për truj diçka, është një farë lloj. Po kush e ka këtë përgjegjësi, nëse kush e ka këtë nivelin e përgjegjësisë, sepse tash nëse një person zgjedh vetë jetojë se të doj, është përgjegjësi e tij apo jo? Përgjegjësi e tij, po ka herë si zgjedh njëri me jetu mundet me bëvë vepër penale. Se dikur zgjedh me jetu të vron njerëz, dikur zgjedh me jetu të vjedh, dikur zgjedh me jetu të qenë zofel. Jo, mbas se nuk është e krahasueshme. Do të thonë ideja, jo, ideja që çu çdo njeri me zgjedh, nuk mundet më ju nënshtru në absolutizmi i tillë. Njeriu ka drejt me zgjedh, ka drejt me vendos çu çdo me jetu, por ai edhe ka përgjegjësi për familjen, për ambientin, për vendin dhe për rrethin. Na mundi me zgjedh çu çdo na me jetu, por në këtë fund do të shkaktu pasojë dhe do të cenu drejtat e tjetër kujt. Këtë rast do të cenu natyrshmërinë e familjes. I bjen që ti për sforcën drejtat e tua. Dhe kjo, ndodhë të na, kjo për ndodhë në Shqipëri. Shqipëri tash është propozu ligje për 16 vjeqaret, pa leje në prinderve me pos drejtën e abortit. Është propozu në kodrë këti draft ligje edhe ideja në nësë rogate që ka provu dhe të na me hi. Pro kemë bojna me një platformë të përgjeshme të kësoj agende. Dhe na jemi përbol kësoj agende. Na nuk e kemë agende kunder familjes. E kujt? Nuk e di me kujt. Ne e dim që është agjent kundër familjes. Nuk mundet me u trajtu, jo vetëm nivel lokal, po flas për nivel nacional. Pra, na nuk jemi duke fol për çështën e drejtës individuale. Jemi duke fol për një agjent. Nëse dikush në aspektin personal ka prirje caktuame, ai duhet shoqënia me qenë kujdesshme me ta dhe kushtetuta dhe legjislacioni fuqi i ka siguruar drejta. Kur kush nuk mundet me ia cenu drejtën e arsimit, punësimit, tavancimit, e çfarë do drejtë tjetër në vendin tonë, drejtën individuale. Pa duke u bazuar mbi orientimin e tij seksual. Por pse mund të friksoni realisht një nenë atë një ligje, pra që prapë është në përgjegjësinë e individit ta zgjedh atë, pra duke marrë parasysh gjitha këto vlera, po mbetet pra në ndërgjegjen e personit qytetar ta zgjedh se cilën prej vlerave të besoj. Pra s'është edhe kjo liri, le farforme zgjedhjes e jetesës, lirie e botkuptimeve, sidomos kur flas në me moshën madhore të individit. A nuk është edhe liria jona me fol për familjen? Po, po. A nuk është e drejtë jona me fol për familjen? Bile, a nuk është obligimi po, juni me fol për familjen? Po, prandaj po them. Krasë kësoj... Folaj që është pro, folaj që zgjedh diçka tjetër dhe po, i mbetet e individit. Por megjithatë, tjetër është shkruar edhe lejuar edhe ligjërisht ke drejtë. Kush prej neve që është pro familjes ka thonë ju mos falni për drejtat e juve, kërkosh. Por kuvendi reflekton edhe vullnetin qytetar. Kuvendi reflekton edhe votimin sipas bindjeve që i kanë deputetët e Kuvendit Kosovës. Ne jemi duke thonë që në këtë Kuvend Kosovës duhet më forcu njerëzit që besojnë Zotin, kombin, familjen dhe punojnë për mirëqenien. Më forcu thash. Me u rrit më shumë, me u shtu më shumë, edhe me mbrojtë familjen. Nuk ka kaluar kodi që më herët. Thash që s'ka, thash me u forcu. S'kan kaluar se as disa ligje tjera që e prekin. Nuk kanë kaluar disa ligje tjera. Dhe normalisht na jemi duke lobu për këtë çështje. Po vetë ka kundërshtime të mëdha pse s'po kalojnë pikërisht, sepse Kosova pra është shtet laik, është shtet që respekton fundamentin i farëhorme të drejtave dhe lirive të njeriut. Laik janë edhe shtetet e Evropës Perëndimore që është